Në këtë edicion në koha jon do të ndisni, rriten shifrat në Shqipëri, 304 numri të prekurve nga koronavirusi, 27 raste të reja në 24 orë të fundit. Kryeministri Edi Rama premton lehtësim të masave shtrënguese, heqje lirie për abuzuesit. Policia e shtetit ndërshkon të pabindurit, gjobitën nga policia 116 qytetar, 40 prej tyre u hiqet patenta. Ditën e sotme ka ndërruar jetë një tjetër pacient i infektuar me COVID-19. Ministri e Shëndetësisë informon se bëhet fjalë për një 75 vjeçar me iniciale AC. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë Mira Rakacolli tha se në 24 orët e fundit janë shtuar 27 raste të reja. Në këtë mënyrë, numri total i të sëmurëve ka shkuar në 304, duke theksuar se 12 raste të reja përgjatë 24 orëve janë regjistruar dhe në Shkodër. Sipas Rakacollit, këto dy raste janë identifikuar në dy rrethe familjare, mes tyre dhe një fëmijë 13 vjeçare. Janë testuar 112 persona të dyshuar, prej të cilëve janë të konfirmuar pozitiv 27 raste. Nga rastet e reja në 24 orët e fundit, rastet e Shkodrës janë dyfishuar, janë shtuar me 12 raste. Këto raste janë identifikuar në dy rrethe familjare. Mes të tyre është edhe një fëmijë 13 vjeçar. Numri total i viktimave me koronavirus në Shqipëri ka arritur në 17, ndërsa numri të prekurve që nga epidemia është në 304, ndërsa numri të shëruarve është në 89 persona. Kryeministri Edi Rama në një video mesazh në Facebook u shpreh sërish se masat e marra në vendin ton ka bërë që sot të kemi situatën në kontroll. Ai deklaroi se javës që vjen do të ketë masa aletësuese për ata që udhëtojnë me makina dhe në punë. Nga ana tjetër, ai deklaroi se këto masa aletësuese do të shoqërohen dhe me dënime më të ashpra për shkelësit e rregullave. Kryeministri Edi Rama tha se qytetarët që nuk u binden rregullave për mbrojtje nga koronavirusi mund të përfundojnë edhe në burg. Nga ana tjetër, kryeministri ka paralajmëruar për heqje lirie për ata persona që mbajnë punëtor në të zezë, duke u bërë një thirrje të gjithë personave që kanë qenë në punë të zezë dhe në këtë kohë nuk kanë të ardhura, duhet t'i denoncojnë. Tani ne pa diskutim që bazuar mbi këtë ecuri pozitive, kemi mundësinë të mendojmë për të liruar me pikatore, për të lehtësuar psikologjikisht në radhë parë jetën tuaj, jetën tonë përbashkët, por nuk kemi në asnjë mënyrë të drejtë dhe kemi detyrimin që të mos hedhim hapa të nxituar, apo duke lehtësuar lëvizjen me automjet për punë duhet të rrisim fort sanksionet për ata që do të tashkelin hapësirën e kufizuar të lirisë. Dhe duhet shkojmë ndoshta deri në heqje lirie. Edhe këtë të premte, nuk munguan grumbullimet në filialet e bankave apo postave në shumë qytete të vendit. Në Tiranë, situata në bankat paraqitet më e rënduar me radhë të gjata njerëzish të cilët detyrohen të shkelin dhe lejen prej një ore. Un kam 109 për të kryer një veprim dhe ja, ora është po shkon 11. Ajo orë ka kaluar tashmë. Edhe me të ndalu një efektiv policie të merr mas ndeshkimore. Edhe kemi këtu qysh 6 gjys. Un nuk e di se si mund bëhet kjo punë, po të paktën këto bankat duhet të rrini çik më tepër, jo deri në 11:30. Sepse është shumë problem, domethënë. Shumë rradh. Dhe asnjëri nuk e mban rradhën, kështu që nuk e di, për mua është diçka shumë e vështirë. Ndërsa të moshuarit, edhe pse e kanë të ndaluar të dalin nga shtëpia, u janë drejtuar zyrave postare për të rreqin e pensionit. Bë dokumentat e pensionit. Shko merë të, shko merë oplikimin e ka marë, të shisë me të veshë me këto të shirë. Të paguj mujnë, u bo 2-3 ditë që kaloj mujnë, se s'pa të nardhë, se drita t'i pagova me 7, drita në telefon, të shi ujnë. Nuk ka kushtetur me familje? Ja, burë gujim, s'kemi tjetër. Se, ka të thëjë shumë pensionistë? E di, po si da bëjma, mi paguj ti se po rri unë shpi, d'akord jam. Mbirë një detergjent, një alkohol, i gjonë shpi, dakor t'jam.
Nuk du me hangër, vetëm du pastërtim. Edhe në qytetin e Vlorës, pati lëvizje të shumta. Shumë prej qytetarëve shkelën karantinën, një pjesë e tyre pa autorizim, përfshirë këtu edhe të moshuarit. As në Kosh nuk munguan radhët në filialet e bankave, lëvizjet masive nga qytetarët pati dhe në Elbasan. Adoleshentët tashmë duken të mërzitur me situatën dhe kanë dalë nga shtëpit. Dhe prindërit tonë të blenë gjërat të ndryshme, se sërjet gjithi të në shpi, po mi e dalë mi e vësë në hajrosin. Në Durrës, Fier, Lezhë dhe Peshkopi nuk kanë munguar po ashtu lëvizjet e shumta apo radhët. Izolimi do të vijojë deri në përfundim të rrezikut të përhapjes së pandemisë së COVID-19. Ministria e Financave dhe Ekonomisë fton të gjithë qytetarët dhe subjektet të përcjellin kërkesën për të përfituar ndihmën ekonomike sa dy fishi pagës standarde të papunësisë pranë Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive. Po ashtu bën thirrje edhe përfituesve të tjerë që të aplikojnë për të marrë pagën e luftës. Sipas urdhrit të firmosur nga Ministria e Financave, janë të përcaktuara të gjitha procedurat dhe mënyrat e përfitimit të pagës së papunësisë së luftës. Në të është e përcaktuar se shërbimet e punësimit do të ofrohen nëpërmjet komunikimit në distancë, nëpërmjet portalit i Elbenia, postës elektronike dhe postës. Gjithashtu është sqaruar dhe për regjistrimin dhe përfitimin nga pagë papunësisë dhe procedurat për rastet e përfituesve të ndihmës ekonomike për individët që nuk mund të marrin vërtetimin e papunësisë. Kjo për arsyen e vetme për të mbrojtur jetën e qytetarëve në kushtet e situatës së jashtëzakonshme të krijuar nga pandemia e COVID-19. Drejtori i zyrës organizatës botërore të shëndetësisë në Tiranë, Raul Gonzales, këmbgul fort se analizat për identifikimin e personave me koronavirus duhet të kryhet vetëm nga laborator që garantojnë 100% rezultatin e saktë. Përfaqësuesi i OBSH-s në vendin tonë thotë se të vetmit laborator që ata njohin dhe që i përmbushin të gjitha kriteret e sigurisë dhe cilësisë është vetëm ai virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Duke sjellë shembuj të këqij nga disa vende ku testi për koronavirusin është kryer nga laboratori jo të certifikuar nga OBSH, Gonzales e sheh me vend qëndrimin e autoriteteve shëndetësore shqiptare për të mos lejuar zhvillimin e testeve në laborator të tjerë të vendit, qofshin ato privat që nuk përmbushin kriteret për të zhvilluar një analizë të sigurt. Ndërkohë Shqipëria u pushtua nga debati për liberalizimin e kryerjes së analizave në spitalet e laborator privat, gjë e cila u kundërshtua me forcë nga autoritetet. Madje edhe prokuroria ka nisur një procedim penal ndaj spitalit amerikan. Një panel prestigjioz shkencëtarësh i tha shtëpisë së bardhë se hulumtimet tregojnë që koronavirusi mund të përhapet jo vetëm nga teshtima ose kollitja, por edhe thjesht duke folur apo më keq, ndoshta edhe vetëm me frymëmarrje. Ndërsa hulumtimi specifik aktual mbi koronavirusin është i kufizuar, rezultatet e studimeve në dispozicion janë në përputhje me kalimin e tij nga frymëmarrja normale, e shkruar nga Dr. Harvey Feinberg, kryetari i një komuniteti në bashkëredim me Akademinë Kombëtare të Shkencave. Feinberg tha se do të nisë të mbaj mask kur shkon me ndonjë dyqan ushqimor. Ai më tej u shpreh: "Nuk do të mbaj mask kirurgjikale se për ato ka nevojë personeli mjekësor. Un kam një shall të mirë me punim të ngjeshur dhe atë do t'a përdor. Mundësi ka shumë shtoja ndër të tjera." Doktor Anthony Fauci, antar kryesor i grupit të punës së ngritur nga shtëpia e bardhë për pandeminë, sqaroi se ideja për të rekomanduar përdorimin e gjerë të maskave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si mënyrë për të ndaluar përhapjen e koronavirusit është në diskutim. Në letrën e ekspertëve theksohet se ka shumë gjasa që koronavirusi të përhapet edhe gjatë një bisede të thjeshtë e jo vetëm me spërkla. Sipas tyre, mjafton që pacienti të marrë frymë dhe të lëshojë virusin në ajër.